mandatin e dytë vllai. Dëgjoj, dëgjoj, për të futur pra çfarë bën mandatin e dytë pas Azrael Berisha. Ore zoti punë politike mi, ore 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 ti vetëm tani duhet të themi çfarë vërteta Macroni vetëm se ju rrit pak çmimi naftës fillimi dolën protestë edhe çai bën. I dha letër dhe vazhduan i ikën shtëpia. Asgjë pas nuk do të çai bën. Ndryshoi vendimin. E ndryshoi vendimin, atë qëllim kishte, çfarë do bënin? Edhe ky pra. Po ky çfarë do bënin? Njerëzit ndryshonin vendimin. Sa herë vjet ne themi, ka vjet pak, mo të vjet edhe çik më shumë. Lere më atë, se ajo është mënyrë të foluri. Po mirë, po ky është mënyrë të foluri. Është mënyrë të foluri vëlla për të bërë pak diferencën, sepse kjo gjuha e drujt. Dhe edhe moral, po jo, një sekond pra. Është gjuha e drujt, mos e ndjej, është gjuha e drujt. Njerëzit thjesht se nuk kanë patur besim ke alternativa tjetër në këtë vend. Sepse kur del të del ish kryetari opozitës dhe të thot për ke protestën e Traut, mirë që isha unë që i ndalova këta njerëz se do digjnin kryeministrin, atëherë këti popli nuk ngelet më gjë tjetër vetëm t'ikin nga shqiptarët. Po pse ikën? Po pse nga opozita e pret popullin? Dhe kjo është detyra jonë si opozitë që në radhë pas duhet bindim qytetarët. Një sekondë. Që ne kemi një alternativë më e dur se ky që është. Atëherë ndalojë Basha, tani kush po ndalon ta djegin kryeministrin? Nuk është ajo faza. Atëherë të pastaj ndalojë. Do përdorim kjo fazë është kur gjithë. Çdo mjet demokratik për ta rrotulluar. Gjithë në thelb valla. Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe e keqja hiqet me të keqe, nuk hiqet me të mirë. Shtetet Bashkuara të Amerikës. E keqja e këtij vendi që është Idirama duhet hequr me të keqe. Me të mirë nuk hiqet. Si hiqet? E provoi Luli. Duhet një e keqe tjetër për të hequr të keqen. Kush është e keqja? Doktori apo pra e keqja tjetër në shkuptim. E keqja hiqet me të keqe thosh. Pra Rama nuk mund të hiqet as duke kënduar himnin kombëtar, as të dalim atje 10 minuta, po të ngulemi atje në shesh dhe në bulevard dhe mos lëvizim. Apo keni mbyth të bërë? Që se bëhet ajo, nëse se bëjmë këtë, nëse se bëjmë këtë atëherë tikim shtëpi se si jemi për këtë gjë. Ajo është vetëm një zgjidhje pajisore. Nëse nuk e bëjmë, nëse nuk e bëjmë këtë, atëherë duhet tikim shtëpi. Po e di pse s'bëhet ajo, se nuk bëhet në urdhën e partisë. Në bëhet ku tani njerëzit më vallë që ka vajt, ka vajt më ardhur në një pikë që njerëzit nuk po mbajnë.